Рузана, величество Пенрузана, герою мали пишуть нісенці ластрубці галеріз, бараковці кальбренулись літарні кюбеї вокруг. Еді шпати біле пруе, діляне біле гурші, тарізку чотирдур, висаджатка двотерміку, твой таркає притворче ліку, тіпля кротен дочитає, потерпія має шарі. А кишмує курна кохрюми, мельот джаву соснодуми, вежді троє топчитаре, мермодора грабичаре, а й окор. Ти ж чув марбота, це нойлика діжка дрюта, після дальця тора рнився, який шпут не орнавнився, ціла пшеку тут применим, а не гріса чів летенем. Чутити лежес кахюр прієцеш на історії. Не леж мені за 3 марс не міє 424 умбайт кувенде історики лежес, курсе на кта чудете кренари сон, джендет еде варри і кріетримит, де ідеологу та кувенде та лежес Джердж Кастріотит Скандербеут, герой тон легендар. Лежа пор линди рити де брумоси ме іде комутаре ат Джердж Фіштен, фігурен мат маде та літерсіс Шчіпе та джусме са дют të shekullit 20. Fishta, më shumë se cilido shkrimtar tjetër, i dha shprehje artistike shpirtit kërkues shqiptar. Gjergj Fishta, ose militanti i letërsisë shqipe, sipas Poradecit, është poeti më kombëtar i shqiptarëve. Sipas Çabejt, u lind më 23 tetor 1871 në Lezhë. Në famulli u regjistrua me emrin Zef. Më 1886, Fishta vazhdoi studimet për filozofi dhe teologji në Bosnjë. Sipas rregullave franceskane, ai merr emrin Gjergj, emër të cilin e mbajti deri në fund të jetës. Meshën e parë, Fishta e mbajti në kishën e Gjuadolit më 25 shkurt 1894. Fishta njihet në historinë shqiptare edhe si letrar, që ka prekur majat e artit të shkruar, por edhe si politikan i cili politikën e konsideronte si dhunti të natyrës. Më 1902, Gjergj Fishta u bë drejtor i të gjitha shkollave franceskane në Shkodër, ku ishte i pari klerik që në vend të gjuhës italiane e futi gjuhën shqipe si gjuhë të mësimit. Por Fishtën e shikojmë edhe si nën kryetar parlamenti dhe deputet i prefekturës e Shkodrës. Fishta ka marrë pjesë edhe në delegacionin shqiptar në konferencën e Parisit më 1919, ku mban një fjalim për shqiptarët dhe të drejtat e tyre. Është graduar dhe dekoruar nga shumë shtetet e Evropës dhe ka marrë pjesë në shumë konferenca të ndryshme politiko-shoqërore. Së fundi, edhe presidenti i Shqipërisë Alfred Mojsiu e ndëroj Fishtën pas vdekjes me çmimin nderi i kombit. Fishta ishte i përkushtuar për çështjen kombëtare dhe vazhdimisht i këndoi Shqipërisë. Prozator, poet dhe përkthyes i përkryer, Gjergj Fishta ishte i pari shkrimtar shqiptar i propozuar për çmimin Nobel për letërsi. Veprimtaria letrare e tij është shumë e gjerë, duke renditur këtu satirën, dramën dhe kritikën. Vlen të veçohen veprat mahnitse, lahuta e malsis, mrizi i zanave, valja e Parizit, anzat e Parnasit, e shumë vepra të tjera të arrira. Fishta ishte personaliteti letrar më i madh dhe më mendikim i epokës së tij. Nëse grekët e vjetër i kanë epet e njohura të Homerit, Iliadën dhe Odisen, romakët Eneiden e Virgjilit, shqiptarët e kanë lahutën e malsis. Në posin e ti letrar, gjetën shprehjet fuqishme kërkesat dhe aspiratat e popullit shqiptar. 500 vjet kishin kalue, e dhe bukurën këtë Shqipëni të urku e mbanë të në robni, krejtë të elatë mjerën gjak, frimën të jazanë një jak, e as të elanë jo dritë me pa, por rrihe e mosele me kja. O shqiptart, të cjetë mësuës ishin menej të robë në zgjilt huj, paget dheta me laku, jas kur kujin këtë të rojet dhe veta, mos me i thanë matun nga tjeta një fjalë të madhe, që e kanë mbredit. Fishta, si pas Maximilian Lambertezit,
është Homeri shqiptar dhe poeti më gjenial që ka dhënë Shqipëria deri më tash. Ky poet hymnizoi mrekullisht traditën, kreshnikët dhe botën shqiptare. Më 1913 thishta botoi librin Mrizi i Zanave dhe pas 35 vjet pune, më 1937 nxori lahutën e Malsis, një vëllim prej 17.000 vargjësh që u cilësua si Iliada shqiptare ose Bibla e levruesve të Shqipës. Për mua Gjergj Fishta është një shkrimtar tepër i veçantë në letërsinë shqiptare, është i pari që ka patur sukses në lëmin e epikës. Deri tani në historinë e letërsisë shqiptare ka patur disa tentativë për të shkruar një epik nga ana e Deradës, Naim Frashëri dhe shkrimtarët të tjerë, por të gjithë dështuan në një farë mënyre, kurse epika e Fishtës, Lahute e Malsis, është një perlë e letërsisë shqiptare. Për mua është epik kombëtare e shqiptarëve, edhe vlen të njihet më mirë. Jo, e dini ka, ekziston një përkthim gjermanisht edhe një përkthim italisht, por me gjithë të vepra nuk është shumë njohur në botën e jashtme, edhe unë kam filluar ndërko një përkthim anglisht të kësaj vepre. Në filim kuptohet ishte mjaftë vështirë, gjua e Fishtës nuk është e lehtë, jo vetëm përse për hir të dialektit, por gjua e tij është shumë e pasur, me shprehje të ndryshme. Bota kulturore është kreti huaj për botën perëndimore. Kështu që ka shumë probleme, por pas një farë kohe puna ka ecur më mirë dhe besoj që do të realizoj përkthimin. Megjithatë është një përkthim i gjatë. Jo, i dini, Lahute e Malsis është po kaq i gjatë se Iliada i Homerit, kështu që përkthimi do të zgjasë disa vite. Po shofim. Unë jam shumë i angazhuar për Fishtën, sepse besoj që meriton të njihet nga bota. Për mua është vepër e parë e letërsisë shqiptare që i përket letërsisë botërore. Në tetor të vitit 1913, Fishta nxjerr revistën Hylli i Dritës, ndërsa me 23 tetor të po këtij viti, Fishta shpalos flamurin kombëtar në kishën e Shkodrës, duke e lidhur atë me dritat me xhamin e fushës së çelës për të treguar unitetin ndërmjet shqiptarëve, sepse po binte ora e fundit për një unitet që të shpëtohej Shqipëria. Po sa është studiuar vepra e Fishtës deri më tash? Atë Gjergj Fishta ishte shumë i dhënë pas çështjes madhore kombëtare, por ishte i pamëshirshëm ndaj të gjithë atyre që nuk punonin sa duhet për atë dheun apo punonin kundër interesave të tij. Fishta pas vitit 1944 u sulmua pamëshirë nga sundimtarët e rinj dhe u poshtrua më shumë se cilido shkrimtar tjetër, duke u lënë për shumë vjet në harres. Poeti kombëtar u anatemua dhe u larguan nga faltoria. Atë shumë friksoheshin nga Fishta, sa që edhe eshtrat ja zhvarosën fshehurazin nga këtu dhe ja hudhën në lumin kir të Shkodrës. Me të vërtet, është një dukurie pazakont që një regjim të humbas poetin e vetë kombëtar. Mëria e diktaturës përplasej mbi famën e ti. Mbi 4 dekada, Fishta ishte i linquar duke i dhënë edhe epitetin poet fashist klerikal. Pas afro gjysmë shekulli, me fitoren e demokracisë në Shqipëri, Fishta u vendos në vendin e merituar në pjedestalin e famës dhe të krenarisë, nga i cili ishte larguar padrejtisht. Fishta u përkujtua për herë të parë haptas më 5 janar të vitit 1991 në qytetin e tij. Gjergj Fishta është shkrimtar i rrënjosur thellë në vendin e tij, të cilin e linte vetëm për pak për t'u kthyer ishtas atje. Sepse Fishta, fuqit njerëzore, atdhetare dhe poetike, i thithi prej kësaj toke, ka shkruar e Qerem Çabeji. Nga një njeri i përbuzur, mbi cilin peshon të mallkimi, Fishta rilindi si Feniksi.
Uragani dhe njeriu që pati atë shumë forcë mendore morale, arriti që pas vdekjes të heqë blasfemin mëse gjysmë shekullore. Disidenti politik dhe poetik vdiq më 30 dhjetor të vitit 1940, kurse varrimi i tij u bë në heshtje të plot në kishën e Gjuhadolit të Shkodrës. Ai vdiq, por la pas vetes 37 botime letrare dhe shumë dorëshkrime me një vlerë të madhe. Veprën e tij artistike, poeti u ala trashëgim brezave që vinë, sepse për çdo brez arti letrari Fishtës ka siguruar pavdekësin. Ai mbetet enciklopedi dhe zëri i kombit shqiptar. Pra, Fishta u kthye aty ku e kishte vendin, jo duke i dhënë atij vendin që i takon, por duke i kthyer historisë së letërsisë shqipe atë që i ka munguar. Në Shkodër ekziston edhe biblioteka At Gjergj Fishta, si dhe shoqëria kulturore Illyricum. Vepra dhe emri i Fishtës do të nderohet brez pas brezi, kurse zëri original i tij do të dëgjohet përmes televizionit të Kosovës. Ti që agole, lagën dillit dhe shistove rrasë në qilit, ti për jesh në shtë nga qytarve, që pa deken për dhe të parë dhe për sëpim, pa to sa tri i cilë të trojë, sa që ti mos të qojnë, nërdoj të pangishët, që javë koftrashit njërës në njëshën. Ju më i zonë ave dhe qikut, që mi a qove nam të amikut, që mi a rove të tjerë përqi, që mi a qave dhe në shqipni, sa i shqipni e tila votit, sa ka kush ka pesa zotit, pa të këtë shumë prefisë e shtonën, ka një tili e ka në kamë. Por sa dhe që poshtë kara, të të pesot e rinë të tjallë të uhen tokës, pre njërë të shua prapojzon shë një abortinës, nuk ka shkim në malet të shkinës, dhe ka jetë të motë e tre e vashtë dhe nuk ka të shkinës. Kanë me të shkët jo alë të stinke, përse arbloja grupi stinke, fanë se banë pato sa tri, si të vnisht për shqyptari e për veset për dhe për, e banë teken si me lejë. E për shëmë të një ata burra që ka brigja dhe për turra, të jetë notën për si pisha, janë të njësë në tret ka atisha, një ata janë po kretë e hoti që mu lillë me për zotit, për me donën të shqyptinës, për me nanën dhe vështinë. Zëri Fishtës do të ruajnë kujtesën ton bardin më të madh të letërsisë shqipe dhe adhëtarin e përkushtuar deri në vdekje. Fishta, me veprën e tij, i ka krijuar vetes pavdekësinë. Ota të nëmë që vane jetë, në ota të nëmë që shkëni dhe vetën, që për drejtët dhe në deparve, që për herëzën dhe qytarve, dherë dhe gjatën të luftuet, por si parë të panë punuën. Se të kjofë një vërblemina, ku të kjoshin botë jetina, hapë një bora e serotina, e dërdoj e malmëjzon, e dërket dhe të ujeron, dërsa të shnesin një lehon, ato kur më të haroqin, pangën vave, por u vloshin.